Varrezat e Komanës apo të njohur ndryshe si varrezat e muslimanëve janë përfshirë në flak mbrëmjen e së hënës. Zjarri ka shkrumbuar si përfaqe të konsiderueshme, ndërsa tymi është përhapur në të gjithë zonën pranë autostradës Shkodër Hani i Hotit në Dobraç. Disa ditë më parë Bashkia e Shkodrës në bashkëpunim me ndërmarrjen e ujësjelljes kanalizime hyn në këtë zonë duke bërë pastrimin e varrezave nga ferrat dhe shkurret. Pasi u pastrua zona, shkurret u grumbulluan brenda varrezave, duke i lënë aty. Për të hequr grumbujt e shkurreve të hënën, u vendos zjarri i cili brenda pak minutave u përhap në të gjithë varrezat, duke djegur edhe varret. Pavarësisht zjarrit dhe tymit, askush nuk ka ndërhyrë për shuarjen e flakëve. Vendosja e zjarrit mbetet mjaft e rrezikshme në këtë zonë, pasi gjatë pastrimit të disa ditëve më parë janë gjetur armë dhe municione, të cilat janë hedhur për t'ju fshehur policisë pas vitit 1997. Edhe pse varrezat janë të mbyllura prej vitesh, pranë tyre ka një numër të madh banesash. Zjarri është shuar në orët e para të së martës, ndërsa ende nuk dihen se kush mund të ketë vënë zjarrin në varrezat e Komanës.